Po do bësh intriga ti, po. Ore, me të gjithë, me të gjithë do bëj intriga. Po, Se si do ta, se kush do ta haj, do ta haj. Po se si, ja lëm kos. Tani do lodhi me dënime apo jo? Po. Di them që do ta hani, jam shumë i gëzuar se do ta hani intrigën. Hajde bëj intriga atje në Londra sot. Topet brenda. Topet në byth, hajde bëj sot kukshi bëj. E di sa i gëzuar jam se kam përgatitur ca intriga shumë të lezetshme. Po sot kukshi vëlla. Po shkruan Kukësi. Kukësi Kukësi që duhet i bëjmë intrigë. Hajde në Londra do bëj një intriga këte në Londra. O Kukësi, këtij djali duhet bërë intrigë vlla se është prototip. Ore do lozim apo jo ore vëlla? Ça po, dënimi do bësh? Apo ti iki ti shi motrën. Po jo, se do ikësh vëlla, rri dhe pak. Ika unë se vetë the, lere ça intriga do bësh më. Unë s'kam lidhje me intrigat, unë s'kam bërë asnjëherë intrigë, jo ti. E, po si të nxorën atë ditë nga live jashtë është. Po le të më nxjerrin, do lozim apo jo vëlla? Me ça e kemi? Apo jo, ore? Me ça e kemi? Me ça e kemi, hajde, hapi, me ça është loja? Do bërë si maç. Tani që live, prit, shmë dani një live. Do bërë si maç. Miau. Do bërë si maç, e. Maçi nga Vlora. Maçi nga Tepelena. E, si e nxorën atë shumë nga live atë ditë më kokë. Një live. Bë një like, like, like. Kuksi, e nxorën jashtë. Bë një like, bë një like, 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 like. Futu një herë, ori një herë këtë mustaqe miu të bëj si maç këtë dhjetë. Ujku, që, e, po, ça tha, të kishte ardhë prapë mafia në shtëpi, ore. A, do leri e qa intriganti që isha, leri o njerëzit e Prapa, jo, leo mafia. A, dhe më na ruj karin tani, a. Apo, ka që pa ti sa plotësove galerinë, i lumit qip shakalin. Tani po rri shtri si bos, ë vlla? Ngacmoje midhjen, thot njëri. Shi piçka, ik, bleger mu, ti mos Më fal, më fal, më fal, ore. Se si e ke djalë fush. Ça thash, me midhje, më thuaj edhe ti mua midhje, me shaka të thash. Fute njërin, fute, lere ça tha njëri, apo, do të fusësh intriga me Ore, më thuaj edhe mua midhje ti, o kozako midhje. Kush gjudi më Allah? A dhe inshallah. Po budalla ajo, më thuaj edhe ti mua midhje, o debil. Haj, daj, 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 daj. Kozak midhja. Ja, e them vet. Çfarë lidhje ka? Bëni një like gjithë, bëni një jo, like. Jo, s'është sharë, budalla. Bëni një like, na bëni ai tre pikë apo jo, se do dalë herë dysh herë tresh, se kemi dënim. Po edhe Çollaku, faleminderit, erdhi në ua. Do kalojmë paranoja këtu edhe pak. Kalon paranoja. Tani, vlla. Tek puro vlla. Si pune, si pune ke ati, çka ka prit aro. Ej, o Klevis. Big Man, me... vetëm këta të dy pin puro që janë biznesmena vlla. O vlla, do të jap një ide që të bësh lek? E do apo jo? O lere ide. Rudolf, janë 4, nuk janë 5 7. Ce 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 ce. Ndro emrin vlla. A se loje parë është me dënim vlla, hajt. Me maç. Ndro emrin Klevis. Po ta si maçi. Po e bëre çakall. Tre veta na i lule, tre veta na i lule, edhe dy lule, edhe dy lule, edhe dy lule, edhe dy lule. Asnjë nuk ka emrin çakall. Edhe dy lule vlla. Ra çakall. I kam pasur një shok i kena pas thirr çakallët. Hajde, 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 bravo, ec, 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 ec. Do të lidh. Tiranë, sot qyj në i gjërë. Do të lidh. Kape, po si ka kap akoma 5-7, jo, Rudolf, veç 4 ka kap kjo plako. Ja ulit pestën. Ti që na shave na grua, qifsha gruan ty se unë s'kam grua. Ta qifsha gruan ty me koment. Se unë s'kam grua, qifsha gruan. Se shani çuna se rri, nëse kalonin paranoja. Jo e di çfarë tha, i qifsha gruan të dyve. Thash unë qif, i thash e kështë ktheva përgjigje. Felis pa shumë as lexosh u komentesh apo i bit na shash. Jo, na shau të dyve unë s'kam. Vari kari nuk na shau tani, këtu do edhe do të shajnë apo. Ne po na shajnë me fëmijë me katandi. Ore, për herë dy jemi atë që do lëviz na njëri na një gjë apo? Të shajti me stil, po nuk shar Klevisi s'është nga ata që. Po jo, ore, tha ai me Po thot njëri ju qifsha rob të dyve, ça të them unë tani, ta lexoj. Po dhe ne i qifshim rob të dy aty pastaj. Mos e lexo pra se s'ka. S'janë komenta ato, sa vetëm ne na shajnë këtu, t'i lexojmë ato veç me qenë rrotakari. Ça intriganti është ky baba, ja motër. S'pas ka adrenalin djali, djali e mushi galerin tani dhe nuk ka adrenalin. A ishte deshte, i lumi që isha ka një. Napoli merr kampionatin këtë vit. Po unë i qifsha atë motrën, po unë sa plotësoj një galerin edhe. Po ti, je këtu. Po derma, nuk më loto, hajde që te vlla ise. Po çuna po mbusheni edhe këtë galeri, rob të meriton, nënë motra erdhi. Më erdhi dia par dje. O vlla, erdhi dje më gjujti 600 euro me rob. Kush bën shaka? 600 euro mi gjujti. Rëp të motra ka zemër të mirë. Pavarësisht se unë bëj shaka me këtë shejtanin, po djali i mirë, rëp nuk ka zemër të keqe. Vetëm këtë ka të keqe, ky që është eh, kështu, inatçi, këtë e ka. Pse ti se inatçi ti? Je inatçi, vlla. Ke shumë të mira, po je inatçi. Të gjithë shpërtheni këtu na pak. Vetëm këtë ke që ke inat, o vlla, se fitojnë tjerët. Ti ikën truri. Do një herë lek, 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 lek. Po, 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 si që kam këtë molotovin, vlla, kështu, tuk, tuk, direkt, spastrim. Të këta që na shajnë, spastrim leshën. Mos shani se. La moderator lëku. Është ziliqar, bravo, vlla, është ziliqar. Po jam o ziliqar. Po. Shia, ja, shia, mo. Po, re, pse si flet lojës, do bërë si mash tani. Mash i shtrirë. Fali lojës, do bërë si mash tani. A dhe që lojës, të ndërë. Miau! Po gjuhë kuksa, po gjuhë kuksi, vlla, se. Miau! Miau! Mash maçe, maçe rëpqive, Maçe si me, sigur është torë. I kush gjeti, valla. A, për Molotov, faleminderit, edhe që llaku, faleminderit, çuna burra goca gra, e zoti me tre pishe. Jepi njerëz ja. Më çuna si e ka, o vlla, pse e ziliqar o Klevis, e kam pa shaka. Po çam ziliqar valla. Thjesht të thash mbushe galerinë, Allah ta bëftë zoti, s'ka gjë. Mu s'kam kërkuar ndonjëherë ta mbush galerinë, s'kam thënë asgjë. Vlla, mos u bë ziliqar, o vlla. Do them nga unë do t'i qi motrën, pis. O vlla, mos u bë ziliqar, o burr. Ju që thoni çau, të boni, po i ke pjith motra se s'më sha mu, jo ky, po s'më sha askush. Po një like, molotov, jepi një zjarr, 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 zjarr. Se e kam trut në venën, nuk... Po pse ta shajnë këto që i thonë juve të shau me stil ande te kot. Po të jetë për çfarë e shajnë sy këtu direkt. Kam punë, ça ta shaj kot. Pa lidhje, erdhi ai. Nis deri na shau të dyve, ktheva përgjigjen. Erdhi një komentues unë Mos them ashtu përgjigjesh o Klevis, kam vllar. Na bënë ai tre pikë, e rujt zoti të gjithëve. Po Klevis, po pse s'je martuar o vlla, ngele beqar o burr. Pse s'martohesh pak, bëhesh më Po, vlla, po serioz. mua, po, po na shau të dyve, vlla, unë i ktheva përgjigje për veten time, vlla. O Klevis, lëra Po, atë muhabet apo ti ki fare, vlla. Do lozësh, ik o Klevis. vlla. Ma se mbaj mend të ditës së sot, po do vish prapë te mua ti, vlla. Ja shifsha rob, do vish prapë te mua. vlla. Jam unë, e kam unë fajin, vlla. O sa zemër të mirë kam, shifsha rob. Kam zemër të mirë, vlla, ja. S'ka që do vish prapë te mua, ti, se vri më. No problem. Po ka poshi, ka poshi ka punë e vetëm në to. Ja. Mo do vi dhe ja shoqja o qia, o s'kam po për leku, qia motrën pirë. Unë ngela duke hedh këtyre, me lek të popullit që më hedhi mua, ngela duke hedh këtyre. Edhe shko si ikën mustaqe mi, u respektoj sa duash. Se e lanë të gjitha, vlla, mustaqe mi unë. Më vajti grop, vlla, edhe më erdhi gjynah. Edhe më vin gjynah, kupton. Se sa kam atë zëmë, po. Eh, të i bëm. Turpërohem tani, unë s'turpërohem dot. Të gjithë kemi ngelur. Edhe ngelemi. S'ka të thotë ajo. Po jo, res burri pa Arani. burrin femrën. Traditë shqiptare. Po prandaj po them, a s'ka më për momentin. Ja. Me respektoj këta sa duash, po si dikin këta. I ika, unë thotë. Plotësoj galerin djali iku, e ke parasysh? Po mirë, në rregull. Se mos më vinë mua Bëj këtu prapë. like, Ergla, bëj like, like, like. Mos më vinë mua prapë këtu pastaj. O Roni, do rini urë ty tani apo t'ju zë me shap Po na vos koka? me mua, pse s'bën me mua? Çka Ty problem? tre pikshat, vetëm për llafe jeni këtu. Ka problem. Iku o vlla vetë o vlla. U mërzit kot pa lidhje, iku vetë. Iku si me lesti nga të shifre. Që kur erdhi në fillim s'erdhi me buzëqeshje. Aq deshte djali, sa plotësoi galerinë dhe iku. Po ju tha do bëni lojrat me dënim. Po e, u hap një lojë me dënim, bëri një si maç shkërdhat ai dhe iku. I Ja, mora sa një lojë. fiton, shikon sa e gjë e keqe është kjo kur fiton, do me thënë, dhe ikin nga loja këta. E kupton. Ecim çiko yje, ecim me like, ecim me like. O miri. Hajde të marrim një lojë o yje. Qa unë vetë që ja gjueta, se s'mi e ngrej me zorë, vëlla. E respektova unë, më erdhi gjyna, po lose me atë italianin, me atë motër qirin, ai ja dhe kru. E kupton thash unë. Ecim pak yje. Gjasha. Si se plotësova unë njëra të galerinë e qifsha motrën pjesë. Po ti nuk i kërkon o Klevis, duhet i kërkosh se ata nuk e din çfarë. Po bëni si e kam galerinë bosho, priti bëj një. Po i këtu be pin, be pin. Si bëhet pina? Ja këtu lart në mes ku thot lig, për shembull ça lige je ti, je në A1 në A2, e në A3. A3 thot aty, A3. Po, aty po, tregon. Aty tregon, do me thënë ku është ato zemrat, më poshtë tregon lule, ka i gjëra shtype atje, thot galeria, ça... E, po ku shtype, se mbaj më dhe, Po mua më duhen të gjitha ça, bari lësht. E din këta, e din vetë. E din vetë, ja, duke më pja. Duani çik dinës këto zemrat juve? Djali mirë, faleminderit. Shumë faleminderit çuna. Dani. Më duhen shumë gjëra, do të plotësoj galerinë. Dërgoni çik këto zemrat dinës, po deshët, ju lutem. Eci pak për dy, për dy, për dy, për po, dy. Po ti kur do vi prapë te mua, do thoni juve fute, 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 kështu do vi djali. Do komentoj djali, do ngelet djali prapë. Bravo! Do vërdallishet do ketë me këtë lozi. Edhe kur t'i ngesi veza kryq djali do vi te mua prapë si ç'vinë, e kupton? Atëherë ti fus karin bojën pastaj, direkt. Jo llafe të pista kemi thënë. Kemi familjari u. Ma i ba llallë motra. Okej. O ti Gans, faleminderit shumë Leli. Ti shtoft zoti. Ec me ato zemrat, gjuaj prapa me ato zemrat, me ato zemrat që ti marrim dhe lojën. Jo lule, jo drit. Me ato zemrat po pate mundësi, në qoftë se ke gjithmonë. Të kërkojmë dhe neve njëherë galerinë, vetëm këto mbushën galerinë e s'mbushim. O Molotov, lere mos gjej më të rujt zoti, mos gjej më, mos u mundo. Faleminderit, lere se. Çfarë të bëjmë o djali mirë tani hapëm në... Le të gjejmë ta bosa, po bosa. E mbylla dhe hapa prapun. Do vi prap djali me komentu do thot, do shkruaj andej këtej baba bim, do thot futëm, na tregoj unë atë. E, ma, po shko si, si të bëjnë? Të bëjnë dhe shumë. Me zemra, bravo, me zemra, me zemra, me zemra. Unë e bëra për të ngrit, për të ngrit moralin më shumë, a kupton? Djali na bën me pordhat. Na bën kush e di kush është, e kupton? Ba? Je xhelos pa lidhje, je ku dëgjon. Vetëm unë që s'jam xhelos me gjë, se unë i kam fut gjithë këta në fillim. Kupton? Ba? O kuksi. Bravo djali mirë. O, erdhi drita ime, erdhi dashuria. Mua! Amalia!